Shikues të dashur, mirë mbrëma, mirë se veni edhe sonte në orën e pasdites. Patjetër që ekipi ju ka vazhduar të përgatit storje si nga vendi ashtu dhe nga bota, mjaft interesante si çdo herë tjetër, dhe shohim se cilat janë ato që do t'i ndiqni sot. Për çfarë statusi Shpat Dina grumbulloi 100.000 komente në Facebook? Pse është shpërndar ka shpejt fjalia e tij në për Gjakov? Çfarë dëme sjellin organizëm lëngjet në paketime, cilat janë përbërës si që ushtohen këtyre lëngjeve. Kush e falsifikoi brendin Starbucks në Amerikë, si u pret kafeja me emër gati të njëjtë. Për fund ju sjellim 3 receta për pije nga Prince Coffee Shop, çfarë përbërës nevojitën për këto pije. Pa tjetër që Angela është këtu me mu, mirë se erdhe dhe sot. Mirë se gjeta, njohë. Atër që kemi kësaj here? Pra, se pari buhet fjallë për, pra, për shumë Valentinin, si që për edhim pa afrohet, edhe disa qifte, kam bërë disa fëtë që sharake, kështu. Për shumë këtë qiftin këtu, pra, dy veta shumë. Njëherë, ose kjo, për shembull, është izolu. E ka izolu të dashurën. Të dashurën, ose kjo për shembull, kjo flokë pak. Pra, gjitha këto, kam bërë për... Kjo më pëlqej më shumë dhe... Pra, gjithë këto qipët e dashurua, kam bërë diçka shumë pak ma qesharake, se zakonisht dihet, kur ose kjo fotografia, si që shumë, është e fokusume të aja si deve. Pra, pa tyre që ke? Po. Pra, gjitha këtë fotografie më pak ma me ndru të zakën e traditën e zakon shpeku, gjitha që është këshirë sa ma romantikë, sa ma bukur. E këta po bojnë gjitha pak ma... Që sharoke se sa tjerat. Kërë pra, një nga ka qenë martes, kjo, ku edhe si në ndërë të martes e ka ndërë skarën, ose kjo për shumë krejtë nusët me fësonet e pëmve, për gjimë pullat. Pra, shumë fa të të bukra dhe edhe që sharake me të vërtet, mu ka sidomos me ata dizizakte shumë që e... Dizizakte dhe e dyta mdo këtë ke, shumë e bukur e qifti që ke në tullën pra njoni tjetërë, shumë që sharake ke edhe ajo. Të mirë amë përzësi. A është prapë tim Valentini, sepse në kretë botën është tim Valentini këto dhe dhurata, gjitha ndihë, apo jo? Kësa herë është me emocione pak, pra është një robot ka dalë, është fillimi pjesa, pra po fillon robotet të japin emocione. Në përmjet kësa e kanë shpjeguar se si do të filloj të prodhohen robota në përmjet si komandimet, pra në përmjet fjallëve që i marin, edhe të komandojnë, pra të shprejnë emocione, si kjo për të regam vëzojnë kërë është mërzitëshëm, ose kërë është egzushëm. Pra është kjo është roboti Erwin, pra kjo është një koncept, një prototip, i vetëm ftyrës e një roboti, ku, si shpeshojmë, në përmjet këto dy si lojë gypa, po të regon edhe emocionet që po këshirë mi shprej, ose që pra kjo është... Po dojnë me bo me zërë edhe robotat me pas ndjenja. Ndjenja, po mënonë. Co pati me toalit dhe gjithka tjetër brenda saj me shprej emocionet. Po kërë një farloje mitimit, ashtë pak ja ka filluar që në përmjet kompjutera gjithë shka mu me bo, që edhe përpështin me kesh për shamu në robotës e qka do... Edhe të bojnë nervoz, besa, se ke edhe ngri. Edhe i befasum ke njoni prej emocioneve. Nuk e di sa kam i në punë, që është robotinëve, o, është nervoz, nëse është për shambull, nëse punon me një kompani, për shambull, ideja gjithë kësa është nëse kishë punu një robot me një kompani, që për shambull me nëjë gjithë i qeshër, ose varë, qka dëshe... Kur ka shumë urdhe, komanda, me të regu që u bo nervoz. Bo, ala ja më dhe me qeni, nga prej. Pra, me rratë bëtë fjallë për një qenë, ku pranari vetë e ka inqizua rrasin se si qenë të i vjenë marë, se ka bërë shërë. Pra, t'i shikojmë pak pamit qëka ka bërë këj qenë. Këj qenë, qëfar shërë e ka bërë. All right, well, apparently while I was out, somebody got into the kitty cat treats. Now, I'm gonna go look at the suspects. Suspect number one. Is it you, Macy? See your face. Did you do this? Did you?
I don't think you did. Number two. What? Did you do this? Denver, did you do this? Denver, was this you? Denver, you won't look at me. Did you? What? Denver, did you do this? Look at me. Come here. Let me see. Let me see your face. Oh my goodness, Denver, you didn't. You did this? What? You got into Kitty Cat's treats? While I was gone? I can't believe it. Are you sorry about it? Okay. You know the routine. In the kennel. Go on. Very disappointed. You're in the penalty box. You let it happen. I hope you're happy too. Pra e shohim, pra në këtë shtëpi, po këtë jeton, përpos dyqeve jeton edhe një macë, se cili ai qanë i fundit e pomë që e kisha ngru shimin, edhe në përmjet asaj edhe ki vink, i vike marë. U të fru shumë që e ka bu këtë gjesë. Edhe i bën në disa shprejë, i ftyre në shumë interesant, e ka e tregaj ke më thonë në barës ftyre që pi vjen shumë keshe. Në fillimisht prej bishtit e po me njëherë se po letrën si njëzit kur të zridhen edhe e dridhe bishtit edhe ma ndej u tërpruti. Në një që të këdhëm, të dhe që me tregu që e buon, apo që e kom buon, që me buon tash. E për fund, për qëmë e ku përshkojmë? Për fund, bëdhe fjallë për në pra edhim të një në lojrat olimpike, dimrore, të cilat të është pak për me bojë interesant, i kemi po disa artistë, për shamë, kam bërë shpia prej akullit, një grupe kam bërë instrumentet e tëre. Prej akullit? Po, prej akullit, gjitha jam prej akullit, pra të nëgjëgjojmë pak këngën, qka kam performu. Qështë performuën me këto instrumente? Po. Hey, sister, know the water's sweet, but that is thicker. Oh, if the sky comes falling down, nothing in this world won't do. Kjo kënga është My Brother nga Avicii, e cila për njëme i kanë shumë mirë, i kanë realizu instrumente që i kanë bërë të avanë si me ato klasiket, pra këtu ka qello, viol, gitare, pra bateri, në gjitha pletë loje dhe si piano disa, pletë loje të instrumente dhe një cover shumë i mirë i këngës të Avicii DJ-et. Një performance shumë i mirë dhe instrumentet t'inglun gati kretjet me instrumentet. Shumë parafërsisht me të rale. Edhe ambienti ke i mirë, pra një si një shpel, është dhe të akullt. Shumë e kanë një gjithë. Ka marë klikime shumë? Po, tani ka fillu, pra masi lojrat olimpike pëdajnë gjithësa që ka pëndodhë interesantë dhe që ka... Pra pas kena përveç garave. Përveç garave, me medaljeve, kjo është njëra prej gjërave befasive që ka ndodhër në Sochi. Okej, në Sochi, nëse ka kësilloj video simpatike shumë, i postojmë në faqen tonë zyrtuare në Facebook. Ora e pas ditës, të gjithë ju mund të nga përcjelni, vetëm duke bërë like ose pëlqej. Angel, faleminderit shumë, shihemi nesër në storjet e tjera. Nërsa ne po qëndrojmë tek interneti dhe tek Facebook sa here po shkojmë, një djalë nga Gjakova postoi para disa ditësh vetëm dy fjalë në Facebookun e tij. Shkroi hajde ka dalë dhe krejt ky koment mori 100.000 komente tjera. Shohim bashk pse u bë sensacion hajde ka dalë.
Në Gjakov, po zhvillohet një muhabet. Aje përngjon një kafene virtuale në rrjetin social Facebook. Ky djalosh postoj një status i tituluar. Hajde, ka dole! Pas ti, në momente që po shkruajm, janë më shumë se 92.000 komente, vetëm në një të tillë. Hajde, ka dole! Ta që si kafe? Ish më sugut ka dole që të më. Po, këtë ka dole, ka dole. Hajde ka dole, shë javën? Të komentu ti. Po, marrove më djallë. Marrove? Ka dole, e. Hajde ka dole. Se e marrë? Më sugut po. Jo, më ka dole dole, këtë. Po, ka dole, shumë që i kafe, da. Mite, kajtë kofë. Pije, vishka dojnë, burë më së gudë. Duke se statusi është shëndruar në një epidemi, e disa e quen besadës e mundje. Si të qohëmen me gjas për shamal, fillë krytë në telefonja dhe me komentu shohë bo, mi këqyra shohë bo dhe me vazhdu me komenta. I nga bo si më konë smutë shumë. Nuk ka shansë me dalë më për kësaj. Ajde ka dalë, ja ka njësë shumë palive. Me dy vetë, ta shimë bo shumë që komentojnë gjithë ditë, folin gjithë shka, pa banalitet. Kanë komentu shumë, bësoj më paskone dhe këtë gjallë kishë komentu dhe këtë. Aty ka komentu edhe idhulli jon edhe i këtë Gjakovarëve Lojtë Cana. E falenderojnë. Mu njallë s'di a ka të njallë ne. Besoj që mundet mi njallë e i kushoj varë njallët edhe kjo. Brenda këti statusi, se cili komenton për një tem të caktuar, hap një tjetër, apo i bashkan gjitet një muhabeti spontan. Bje shumë pak me flejt, duhet me najtë gati për sështë edhe statusi publik, mundet me i gjithë kush me komentu shka të dojnë, por qëllimi jo që mes me pas banalitet edhe mes me shty kërkush me kërkon. Thjesht me bo më abet, Big Brother pak a mera. Por shpati ka marrë edhe një premtim nëse i arrin 100.000 komente. Me 100.000 komente, 5S Gold, iPhone, po i thëmë ati që ka premtu një 3 lirë se nuk e marrë ato. E ne nga dole po shkojmë me reklama, do të kthehemi pas pak në studio, qëndroni me ne. Ja ku rikthyem në studion tonë edhe njëherë, kësa herë po flasim për shëndet dhe për konsumimin e lëngjeve të paketuara, të cilat shpesh i zgjedhin për të freskuar në vend të ujit. Por, a keni menduar se sa dëm i bëni vetës nëse konsumoni lëngje të tilla? Çka gjendet brenda këtyre paketimeve, çfarë kemikale, ngjyra dhe sheqerna, shohim në vazhdim. Posa të lindim, pas qumshtit të nënës dhe ujit, janë lëngjet ato që i kapim në rend të parë. Vitaminat apo sheqernat e ndryshëm janë vetëm disa nga të mirat që i marrim nga to.
Edhe pse mund të kenë zyrë e shije të mrekullueshme, shpeshherë ekziston një pikpyetje e madhe për përmbajtjen e tyre. Ekziston pije freskuese jo alkolike, të cilat përdoren me qëllime domethënë të freskimit. Shumica këtyre nuk kanë vlerë biologjike dhe nutritive të duhur, për kundrazi, përmbajnë substanca kimikate të ndryshme, cilat në komunitetin e bashkimit evropian janë shumë të kufizuara, për arsye të efekteve të tyre, duke filluar prej ndryshimeve të ndryshme të sistemit gastrointestinal, prej vjeldes po fillojmë nga cmimit, deri te efektet kancerogene. Udhëtimet e gjata, qëndrimi nëpër frigorifer të ndryshëm, e ndryshimi i temperaturave ku ato qëndrojnë, bëjnë që këto pije të mos jenë fare të preferuara. Me qëllim të përfitimit të sasive sa më të mëdha, një pjesë e prodhuesve të lëngjeve përdorin substanca të ndryshme, efektet e të cilave në trupin ton mbeten ende një mister. Aspartami dhe acesulfami dhe disa materje tjera janë ndyshim akoma për do efekte të dëmshme në organizmin e njerëzit, veçanti në ato kancerogjene. Dhe të disa shtazbe eksperimentale, do me thonë, është vun ndyshim se këto mundën me pasë dhe këtë efekt. Dhe prapë vë them, është mirë qëndrimi dhe qëllimi kryesor në formë sa ma naturale, respektivisht ushqimi organik i cili nuk përmban edhe pesticide. Një gotë lëngu e përgatitur nga frutat në kuzhinën tonë do të ishte racion i mbushur me minerale e vitamina. Preferon pijet cilat bëhen ose përgatitur në shtëpi në formë të lëngëzimit të tyre, dhe më thonë me mikserët të ndryshëm, të cilat pije 100% janë të frutave të kombinuara me perime, cilat i përmbajnë, dhe më thonë, komponentet ma transishme të karbohidrateve naturale, të martierjeve minerale, të vitaminave dhe ma pak fibra normalisht, cilat janë në aspektin e ndikimin në shëndetin e njerëzit shumë të preferuar. E një kujdes i veçantë do t'i kushtohet edhe prej ardhjes së frutave, të cilat i përdorin për përgatitjen e këtyre pijeve. Gjatë përgatitjes së një lëngu personal, evitoni frutat të cilat kanë pesticide dhe modifikime gjenetike, sepse lëngun të cilin do t'a përfitoni do të jetë sikur një lëng i lirë, të cilin mund t'a bleni në çdo dyqan. Për shëndetit po i kthehemi temës së teknologjisë, kësaj herë do të flasim për sigurinë të dhënave në për rjete dhe në për veçpaqe. Për të diskutuar për këtë, me mua në studio vjen Tanzer Arbazi, specialist për sigurinë e rjeteve. Mirë se erdhët. Mirë se gjet. Atëherë mbrëmë patët një punëtori e cila kishte për temë diskutimin e sigurisë të dhënave. Na tregoni fillimisht pak për punëtorin që u mbajt mbrëmë. Po e sakt. Dje është mbajt një farë eventi që më im thonë një ngjarje që ka të bëjë kryesisht me aktivitete hacking. Një ngjarje interesante për publikun ka qenë, ku kemë pas prezentues prej shtresave të ndryshme, prej duke fillu për asaj ma thjeshtes që është ma kuptushme për publikun, e deri te ajo pjesa ma rëndë teknike se si mundet me u demonstru ose faktikisht me u adresu një sulm kibernetik. Ka pas edhe demonstrime, thjesht ka pas disa prej demonstrime që i kumbua dhe une kanë qenë se si mundet me ro pre një përdëru si thjesht rast duke ja komplementuar llogarinë në Facebook, ngjajshëm dhe një mundësi se si dëmton një aplikacion i cili instalohet nga burime jo të njohura, mund të arrijë deri te përgjimi i telefonatave, marrja SMS-ave, fotografimi i personit i cili e përdor telefon. Domethënë kryesisht ka qenë një event interesant, kanë qenë tre bashkëfolësit e mi, Shpend Kurtisha i cili ka folur për pjesën e web security, për pjesën se si dhe i ka kallëzu disa historit veta se si ka arrit me i gjetë baga, me i gjetë zbrastirat siguris shumë vefaqeve të njohura si që janë Google, Microsoft, eBay, Mozilla, e të njajshme.
A ka pas interesim kush kanë qenë pjesëmarrësit e kësaj puntorie? Kryesisht pjesëmarrës kanë qenë pjesa klasa e studentëve, klasa e atyre personave të cilët e kanë pasion pjesën e hacking. Ata të cilët mirën me hacking, hacktivism, që është faktikisht është pjesa e demonstru, pjesa e protestuarit me aktivitetet hacking, dhe besoj që ka qenë një event gojë i friqshëm. Kjo është një temë globale që po i intereson gati gjithkujt, mbrojtja të dhënave të veta, qoftë personale, qoftë kompanisë. Sa janë këtu kompanit të interesuara për mbrojtjen e të dhënave dhe sa kanë ata një huri që të mbrojnë vefaqet ose rjetin e krejt kompanisë tyre? Është vërtet, në që se marim Kosovë, shumë pak janë kompanit të aftësuara ose të edukuara në aspektin e sigurisë. Së është interesant që kompanitë Kosovë duhet spaku të bëhet një fushatë rëndësisë që kanë siguri informata në biznesin e tyre, kishë shumë kompanitë cilat, si që janë vepërtalet, cilat e gjitha tordat e gjenerojnë prej, faktikisht prej vepërtaleve online, dhe sa ata e sigurojnë këtë lloj biznesi, sa mbrojtë e dhëna personale, që dje për fat, koincidon me datën që kemi marrë Hack Business Tuesday, është ngrit një peticion kundër National Security Agency që është në Amerikë, e cila i keq përdor dhënat personale të individëve, duke mbledh mbi 5 miliard komunikime të ditshme që bëhen nëpërmjet smartphone-ave, duke e thy privatësinë që është mes të dy Google dhe Yahoo, komunikimi dhe data center, dhe është ngrit një peticion ku qytetarët janë vendosur që mbrojtja e dhënave dhe privatësia shkon pothuajse mbi sigurinë publike të qytetarëve. Po flisni për qytetarët, po qytetarët tani si mund të marrin disa këshilla që të mbrojnë qoftë akauntin e tyre thjesht që e kanë në Facebook ose në email, Gmail? Po, sakt. Dje të ishit prezent, do të kishë po disa shembull gjëja konkret. Dje kemi spjegu ose kemi përfshi paka shumë praktikat matë mira që duhet ndjekur një person për të ruajtur prej këtyre sulme kibernetike. Njëra prej tyre është gjithmonë para se të postoni çfarë do informate në Facebook apo në wall, është e preferume që me këqyrë qa po postoni, a mundet ajo mas 3-4 vjetë që ajo informatë me dëmtu ty, se është interneti është diçka që nuk ta falë, momentin që ti e postoni në shumicën e raste nuk hipët mundësia më këthim ropa, që se ti postoni disha dhena personale, ndoshta mas 4 vjetë i bjen pishman, po thjesht nuk mund është ato mi këthim ropa atë historinë, ajo historia veç se mbet në internet. Një praktik tjetër është mësë me pranu në shok cilët nuk i njehni në Facebook, mënët me që mesin të ty një keq dashës që tjeshtë qëlimi ti është për me komprementua për me morë logarinë e juj. Gjithë mund kur të klikoni në linke, du të me shiku linkun a koinciden me ato që ju për e kërkoni, është facebook.com, apo tjeshtë është facebook.com dhe diçka mrallë pa ose diçka për para. Nëse kemi në telefon të instaluar, si që kemi gati të gjithë aplikacionit si Facebook edhe të tjerat, a mundën të dëmtojnë edhe komplet telefonin të marrin të dhëna ata që sulmojnë telefonin edhe prej mesajëve private që i kemi në telefon edhe tekst të tjera qardo që ofë që kemi? Po, gjithë sësi, kjo më varët këllë nga aplikacionit, për dhe jesë aplikacionit është i dizajnuar në atë mënyrë që ty me ti marrë gjitha informatat, është i dobet, vulnerable i thejnë në anglesht, normal që është arish me mëmorë edhe SMS-at, edhe fotografit dhe gjithdoj informatë që ju e keni në telefonin të uaj. Në shumicën e aplikacioneve mu më ka ndodhë kur instaloj diçkat, pyet se nëse instalon këtë do të kemi qasje në këtë, në këtë, në këtë, në ka njerë ka qasje edhe në fotografie edhe në mesajë, edhe shumë shpesh e vrej që njerëzit nuk i ledzojnë e bëjnë akcept ose pranoj pa i ledzu fare, a duhet kënë kujdes me i ledzu gjitha këto? Po, duhet me këshirë natyre në aplikacionit, për te se aplikacioni është një aplikacionit thjeshtë ose një loj që nuk ka nevoj me pas qasje në SMS-at e juaj, se në thirje të juaja, nuk është nevoja me pranu, se automatikisht shprej një ndjel një dyshim që aja aplikacion po kërkan të shka më shumë se qka duhet. Duhet me ditë që është shumë e rëndësishme mbrojtja e dhënave personale, mbrojtja e se cilit individ. Këtu e rrok edhe pjesën individuale, po edhe është të rëndësishme edhe pjesë e sigurisë e rjetit. Çdo organizat, çdo institucion, qoftë edhe në Kosovë, qoftë edhe kompani private, duhet sigurojnë infrastrukturën e tyre, bazë praktika më të mira që egzistajnë, dhe më thonë, në këtë aspekt. Duhet të krijuar perimetrat e rjetit, duhet ndarë LAN-in, duhet ndarë internetin, duhet investuar në pajisit në dhoja, po diçka që unë është shumë zbrastir, është pjesa që kompanit ndoshta investojnë shumë në sigurin e jashtme, firewall-a, IDS, IPS-a, po nuk kujdesen për infrastrukturën, se zakonisht sulmet vjen nga mrena, nuk vjen nga jashtë. Është përthuaj se është pa mundër të deportën nga jashtë mrena, mështë teme pa mundër, sepse në siguri nuk ka asgje pa mundër,
Po ideja është kryesisht në edukimin e stafit, që unë edhe kum pas të temën dje, se në që se jemi me një organizatë ose me një institucion kompani cila ka një numër të madhë punëtorve, duhet edukuar atë staf që të kenë kujdes se si të përdorin teknologjinë e informative brenda, sepse një prej tyre është si ajo domino e prekt një dhe dëmtohet të gjithë organizata. Do të thonë, duhet dhënë rëndësi të madhe edukimit. Kjo ka qenë një prej ideve të eventit djeshëm, që unë e kom pasi prezantim dhe të bashku me ICK, sepse ne jemi si kompani private DARTS, e cila jemi në kuadër të inkubatorit të Innovation Center Kosovo, do të themelojmë pjesën e security awareness ose ndërgjegjësimit sigurisë për kompaninë, një lloj trajnimi që do të kenë mundësi të kompanitë private apo institucionet që ta ndjekin nëpërmjet qendrës së trajnimeve në Innovation Center. A kanë shumë mungesa dhe faqet e kompanive vendore kur heni a sheni me siguri që janë shumë lehtë të depërtueshme apo jo? Një gjë e tillë pa aprovimin e kompanisë nuk kemi drejtë ta bëjmë me ligjet aktuale në Kosovë dhe në Evropë. Por me autorizimin e tyre, në shumicën e raste, kemë gjetë boga që të cënen, dere se ato fardopsit në kategorizohen në nivelin kritik, medium dhe info. Dhe më thonë, varsë e shpiktive nivele, kemi hasë që në shumicën asade kanë nivelin kritik, që e bjenë që mundet më dëmtu e gjithaj ajpë web portal, e gjithaj biznis që e gjeneran, dhe më thonë, në përmjet ati portali. Këndoria e mbrojtshme ka qenë pa pagesë, a pat të interesuar në fakt për ndonjë kompani apo ishin vetëm studentët ata që dëshironin të mësonin për vete këto metoda të mbrojtjes? Fillimisht është seleksionuar një pjesë e mysafirëve, domethënë kryesisht është munduar me më thirr stafi që kanë njohuri në këto aspekte, nga se ka pas demonstrime edhe teknike. Kështu që ai pjesë e stafit ka ardhur, interesimi ka qenë i madh. Pas atij eventit të katër folësve tjerë, dhe më thonë, të mërgimit, të shpendit, jemi dhe në zëvendës drejtorit të Agencionit për mbrojtjen e dhënave personale, ka qenë një lloj workshopi, që është gjithashtu organizuar nga ICK, që ku kanë mujtë me po demonstrime live se si mund të atakohet një server konkret, ku qëllimi ka qenë gjithmonë edukativ, për dhe sa e rjetë është virtual dhe është vetëm sa për demonstrim. A do të vazhdojnë punëtorit e këtila? Besoj që po, për dhe sa ka interesim, është nevoja, ne kemi të krenohemi me persona cilët miren me këtë fush, ne kemi që i thëmë hackers, gozat mirë, qëllimi është me identifiku se këta persona zakonisht rinë në terë, nuk dalin fort në publik, kështu që unë i inkurajoj ata cilët kam pasion dhe cilët e dojnë këtë profesion, në adresohen neve si DARTS, im kompani, që, du më thonë, mund ta e këpërëmi një ekip të gozat mirë që i siguran institucionet tona, sigur në kompanit private. Për fund, për gjitha ta që nuk janë shumë të dhonën pasaj fushës teknologjisë, por që dëshirojnë të imbrojnë dhonat e veta, qëka janë disa prekshilave të juaja që jep një se cilit person për me imbrojt të dhonat e veta? Fillimisht duhet më konsultu me ligjet në fuqi dhe me ditë se sa dëmshme është me athy privacinë dikuj, më thonë ta respektojmë tjetërin duke e ruajtë privacinë dhe ta respektojmë vetën duke e ruajtë privacinë tonë. E si ruhet privatësia jonë duke lexuar dhe duke u hapur në aspektin e sigurisë, duke ndjek praktikat më të mira, duke ndjek eventet e tilla, ku ka demonstrime, ku tregohet pak a shumë se sa e rëndësishme është instalimi i çfarë aplikacioni në telefonin tuaj, sa e rëndësishme është të edukoni se si të hapni një email, si të shfletoni në internet. Unë e kam përmendur atje, është shumë raste del një farë lloj antivirusi në faqet dhe thotë, po sa klikoni këto do të jekni 40 virusa, momenti që e klikon ju e bëni virusin e parë, dhe me thonë është çështja kretja edukimit, stafit dhe edukimit gjatë përdorimit teknologjisë informative. A keni ndonjë veçfaqe që do t'ja u rekomandonit atyre që nuk mund t'jenë pjesë e trajnimeve që ta lexojnë dhe të këshillohen prej saj, që është shumë e besueshme dhe shumë e sakt? Jo, konkret na e kemë blogat tonë që shkrujmë rreth aktiviteteve që na e bëjmë, po gjithsesi ne jemi në zhvillim të atij programit që e përmendë pak më herët, është ndërgjegjësimi i sigurisë, që do të ketë disa module rreth aftësimit dhe të ketë mundësinë e çastës online në sajtin tonë, i cili është dartsec.com. Dhe atëherë të gjithë do të mund të kenë çastje në këto informate. Mund të kenë çastje dhe të informuan. Okej, faleminderit shumë që ishit në studio, ju dëshiroj suksese në projektet e tuaja të ardhshme. Faleminderit edhe juve për ftesën. Gjithmirë. Tash është koha për reklama, do të shihemi pas pak me storjet të tjera që ndroni me Klan Kosovën.
Ja ku rikthyem në studion tonë edhe një herë, po flasim për kafën dhe kur bëhet fjalë për kafën, sidomos në vendet perëndimore, të kujtohen menjëherë dy emra, Costa dhe Starbucks. E dikush për të përfituar e ka falsifikuar brandin Starbucks, e ka hapur një Starbucks tjetër në Los Angeles. Apo akuzohen ata dhe çka po ndodh atje, e shohim në vazhdim. Rreshti gjatë njerëzish, kur bëhet fjalë për kafën nga dyqani i njohur amerikan Starbucks. Çdo njeri që zgjohet herët për në punë, nuk ka mundësi të kaloj afër këtij dyqani e mos të marrë një kafe me vete. Aroma e shija e kësaj kafe ka arritur të marrë zemrën e secilit. Por ajo që shpërtheu në polemika këtë javë, ishte hapja e një dyqani në qytetin Los Feliz të Los Angelesit. Një lokal ky që e pagozoi veten me emrin Dumb Starbucks. Kjo duket pothuajse identike me Starbucksin real, përveç fjalës Dumb. Shumë njerëz mbaj radhën vetëm për ta kërkuar shijen e kësaj kafeje. Është një shije të mërshme. Ka të bëj vetëm me kafen të cilën ne e shërbejmë dhe njerëzit mbeten të buzëqeshur. Ftesa Dumb, që është vënë përpara emrit Starbucks, duke të jetë një parodi. E disa nga dhuruesit e kësaj kafeje që po presin në radhë, po mendojnë për diçka tjetër. Mendoj që gjithë kjo është një show televiziv dhe që kamera ndodhet aty. Përveç shërbimit të kafës, njerëzit mund të blejnë edhe CD nga artistët e ndryshëm si Dumb Nora Jones apo Dumb Jazz Standards. Pasi që çdo njeri që hyn brenda bën pyetjen e njëjtë, menaxherët e këtij lokali kanë menduar edhe për këtë. Një listë ku çdo pyetje e konsumatorit ka një përgjigje. E tani kanë filluar edhe komendet në përjetë sociale. Shko blej disa Dumb Starbucks para se Dumb avokatët ta bëjnë atë. E disa nga dhurues të kësaj kafeje ndihen të zhgënjur. Po ndihem që jam tradhtuar paksa, është e dhimbshme. Ndërsa pronarët e vërtet të Starbucks kanë thënë se nuk kanë ngjesh në këtë pikë të re të shitjes. Çka kanë menduar të thonë me këtë emër pronarët e këtij lokali ende mbeti një enigmë. E ne nuk pëndohemi prej kafeve, Prince Coffee House edhe këtë javë zbulon disa prej sekreteve të tyre të recetave për ne. Në vazhdim shohim bashkë se si përgaditin 3 lloje të kafeve të ftofta. Sot i kemi përgatit 3 pije tjera që janë specialiteti Prince Coffee Shop. Ato janë Amerika, Ice Latte dhe Ice Almond Coffee. Fillimisht blender qesim akull bluar, shtojmë një filxhan të madhë qëmsh, pastaj shtojmë akulloret e dredhëzës, edhe i shtojmë sirupat e vanilës edhe dredhëzës. Lëshojmë blenderin me u përzi edhe me u blu mirë këto. Si të është e gatshme, e servojmë gotë, edhe përsi përqesim pak shlag, edhe pak sirup dredhëzës për deka. Kjo është e gatshme për pije. Për përgatitjen e ice latte-s, blender, qesim akull bluar, shtojmë një filxhan qumsht, qesim një double espresso,
edhe shtojmë një lukë sheqer të kaft. E lëshojmë blender me u përzi. Deri sa kjo përzihet mirë, ne ngoqesim prap akull bluar edhe e shtoj masën që u përzi mirë në blender. Si përsoj, i qesim 3 kokra kafe për dekar. Ai salmon kofi, për pregaditjen e saj, ne në blender qesim akull bluar, shtojmë një filxhan qumsht. Një espresso të gjatë, pastaj qesim sirup të vanilës edhe sirup të bademit kuptohet. Pasi që këtë kafe e karakterizon aroma dhe shija e bademit. Lëshojmë këto në blender me u blu mirë. Masi që të përzihen, në gotë po ashtu qesim akull bluar edhe shtojmë masën që është përzi në blender. Përsi për kësaj për dekor, pasi që vesh është me shijet bademit, i shtojmë ca badema për me u dokë bukur. Nëse dëshironi të shihni këto receta edhe një herë apo të ndonjërën prej storjeve tona, të gjitha do t'i gjeni në kanalin ton zyrtar në YouTube Klan Kosova Official. Dhe mos haroni se informata nga ne për çfarë do që dëshironi do të mund të merrni në faqen ton zyrtare në Facebook ora e pasdites. Ne do të shihemi nesër sërish, ndërsa deri atëherë, natën e mirë.